tretë I Peja Outdoor Festival, ku kemi mundësinë që të bëjmë një bisedë përmes Viber me organizatorin Raif Gjikolli, cilin e kam në linjë telefonike. Përshëndetje zoti Gjikolli. Përshëndetje televizorit Guaxhin, ja. Jemi pra sot vetëm fillon edicioni I tretë I Peja Outdoor Festival, cilat janë përgatitjet, çfarë ka risi këtë vit? Po, edicioni ka filluar nga dje, kemi startuar me dy aktivitete si edukative, më thënë, me mbjedhjen e fidanave, që është këto kemi aktivitet tradicional, do të thonë ta ruajmë natyrën, kujdesem për natyrën si aktivitet edukativ, do të kisha më thonë. Po ashtu në mbrëmje kemi pasur një vrap të lehtë rreth plumbarit të Pejës. Edhe në mbrëmje në Mullinin e Alxhekës kemi pasur një koktejl rasti për gjithë komunitetin që na mbështet këtë festival, aty se bashku e bënën hapjen solemne të festivalit. Kurse nga sot kanë startuar aktivitetet, si për shembull ka filluar ngjitja në shkëmbi, zipline, via ferratat, tash po bëjmë gati, kemi 2 ecje në orët e mbasditës. Paraglidingi e kena shtyar për mbas orës 16, sepse ka erë në këto momente, edhe mbas orës 16 po japim prognoza se do të jetë moti I mirë, kurse aktiviteti kryesor do të kisha më thonë për mbrëmje janë muzika këtu në shesh. Si festival sa do të zgjas, çfarë mund presim në ditët në vazhdim? Po festivali zgjat do më thonë deri të dielën përfundon. Gjatë ditëve në vijim do të kemi disa aktivitete të përsëritshme. Kemi hiking, ngjitje në shkëmbi, via ferrata, zipline, speleologi, ciklizëm e-bike kemi në përmale, ciklizëm rural në për disa fshatrat e Pejës, ku gjatë pedalimit do të ndalim në disa vende të degustojmë ushqime tradicionale, po ashtu kemi kushtuar shumë rëndësi edhe aktiviteteve për fëmijë, si janë ciklizmi, hikingu, ngjitja në mur artificial, peshkimi, edhe në shesh të qytetit do të ketë cirk për fëmijë gjatë aktiviteteve që tuja 80% ose 90% aktiviteteve zhvillohen në sheshin e qytetit, fillojnë nga qyteti, nga sheshi I Pejës, do me thonë nga qendra qytetit. Edhe përpos aktiviteteve gjatë ditës, edhe natën nuk e kemi harruar, a? Jo, asisi. Natët janë të zjarta, do me thonë, 2 natë kemi të premten, do me thonë, sonte nga ora 20 në shesh do të përfunojnë 2 grupe. Asgjë sikur Djedhi dhe Klajdi dhe Bruno nga Shqipëria do të janë musafir, do me thonë 2 grupe I kemi sonte, kurse nesër mbrëma me datë 13 do të jetë Energy Band dhe Zigzag Drena Bazri do të janë të përfunojnë në sheshin e qytetit. Peja këto ditë që ka gjallëruar jashtëzakonisht shumë. E veçanta këtij festivali se si vjet kemi në festival është bashkangjitur Gara Vrapit Malor, që ka qenë një sfidë për festivalin ton, po besoj se do t'ja dalim. Kjo garë është herë parë që organizohet në komunën e Pejës dhe kemi pasur kërkesa shumë nga gjithë adhuruesit të këtij sporti. Po ky aktivitet ka të bëjë janë dy është ndarë në 2 grupe, do me thonë, është grupi 10 kilometra që është edhe shtegu I 23 kilometrave, do me thonë, janë regjistruar 300 pjesëmarrës, janë regjistruar qysh para 3 jave ka përfunduar regjistrimi pjesëmarrësve se ka qenë interesimi shumë I madh, do me thonë, afër 300 pjesëmarrës do të jenë në ditën e diel në këtë garë. Pra, edhe këtu desha edhe unë të ndërhyj, interesimi për këtë vit është më I shtuar se viteve të kaluara? Shumë I më thonë për një 70-80% është më I madh se vitit kaluar, në krahasim me vitin e parë është diku afër 300 ose 400%, do më thonë, interesimi më I madh. Unë ju dëshiroj shumë suksese në përfundimin, në zhvillimin e gjithë këtij festivali dhe më të mirat dhe uroj që dëgjohemi edhe hera tjera për shumë aktivitete të ndryshme. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit, të mirëpresim me Pejë.